Ky është i madhi, i dashuri, Baci Sali, besa dhe i rrakati. Kujna bre pi thoj rrakati? Ty, mëre. Pasha Zotin që të zonë kitë mirë, a ma jep edhe mu për TikTok? A ki pare? Pare? A krejt i këni bo biznis, a se po bani pak emen, a më pare? Allah hile vesh pak emen, a? Po bra, Almir qysh je? Tonë e njohëm kush a Almiri, Almir Sali Oku, mbiemnin e fort e ki. E di. Qysh je Almir? Mirë. Mirë se na ke ardhë. Qysh je? A je mirë? Mirë, shnashat, mirë se ke ardhë. Qysh kalove? Mirë. A pa shi rrugës ka erdhe? Pa pikle, i ke bre, pa pikle, i ke. Me bereqet. Me bereqet, me bereqet. Hajr, bash, një mirë, rrish lirë, Ja. si me kon TikTok tonin. Ao. Atje kogja po fol atje, edhe këtu sonte ki me fol. Kësmet, jallahu kësmet edhe të ti, pa fol, selam. Do me fol, a? Po, që të vetë? A je sigurt? Jo, interesant do me fol edhe pa të vetë. Ani? Almir, i kum ni nëpër shpi mesat e mija edhe nipat tu thonë, Almiri u bon viral, u bon viral. Shka je bo, shka që ki farë virali, a po na kallzon serioz pak, se kanë qef me të ni. Pa ti plak bre jep, se me të kallzon Ma kanë spjegu nipat mu, po dhe pite, po E çka thanë? Tha, o bo Almiri viral? Ma shumë ju. Jo, shka viral? Qere po të kallzojmë pika shkurta, se ti se merr vesh pa apet. Hajde. Viral vjen, mu bo i famshëm, me të njeh gjinja, pe de? Si mu që shumë njohin katuni, ani. Pa ty katuni, se ma e lajë, po, hajde, po, me rëndësi katuni. Po. E shkej bje me ko viral, të njohin gjinja ku të shkojsh, a pe de? E ty apo të njohin ka pe de? Po. U bone viral. Po. Me shka u bone viral? Po e me shtiu video, që api baje një, si ma cakt, videon për këtë hoxhën. Halil Kastratin. Halil Kastratin. Se e përshëndesëm. Edhe na përshëndesëm ku është. E qysh ke puna, pse qaja, kur e ke ba atë video? A të kujtohet? Po më kujtohet këtë video e kum bo para 4 vjete. Qysh, para 4 vjete e që tash dhezja? Po dhe, po që ke po më që ditë edhe mu? Po i ke po shqiptarë thujnë, ha si janin krismen ma vonë. E. E që kja ku ka konë? Që ku ka shku mu menë, në qatë ku konë, kur në kum bo monologje. Po. Një ndër idejat e mija u ko edhe për hoxhën. Po. Tash, veprimtaria e tij shumë e lartë. Po, e respektushme, po. Edhe momin e kam skenariste, kështu po ma shkrun krejt, far, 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 po. Edhe po shkoj për e citoj. Herën e dytë tani po më thirrë me ftesë për hapjen e shoqatës për vjetar që e ka pos. Në Suharik, në Gjinac. Në Suharik, po, në Gjinac. Në Gjinac, po. Edhe po shkoj. Po. Kur tash, mas 4 vjete, po hinë në TikTok, mas të sali. Hinë në TikTok, po. Po. Mas je ke thonë. Pa, mas 4 vjetë. Mas 4 vjetë, bre, ku, ku. Po, hinë në TikTok. Edhe tash kur po hije. Qa me hi? Vjetën, thash, ho, qa u bo me mu e mëj? Edhe, vite, Halilit, thash, qa u bo mas 4 vjetë, se a di këtu video, thash, jam mësu, e gati çdo ditë pastaj, ka herë besa, 2-3 herë në ditë. Po, vish për qëto dëna me folë njerë, ta që dalim edhe të tjera. Po, ka dalë, po, bre, ka dalë, po, më po t'i spjegoj sa në të renë, edhe tash ti, po hi, peshe vjetën, thash, më shka u bo me mu e, kur ja, mu, si grashe, une, mos kesh, në ullë në I madhi. Po. Edhe ti e pas ke mësua. Qysh e nishe veten në ato momente ku e ke nis zonin tanë? Po e qyre, famën e dënë gjithkush. Po. Edhe ti e dë. Po. Po i ty s'njuhin ma shumë se Po në katër, jo, dhe, po me a ta rëndësi, e dë. Po shtane po du me morë që të zonë mu bo edhe unë i famshëm, mos pa muj. Ti i famshëm. Po dhe? Ti apo? Po, une, që ka kam une? Po çfarë ti? Qa kam une ma shumë? Po je plak, mëre, po çfarë ti? E, plak, ja, di shka E, be, plaki. Me një të vrane, dy të vrane, që sha jam, me dy gjujt ne. Tani qysh e pritën? Ti i famshëm s'u në ban. Edhe mirë e prita për nga unë se ke dynë mu bo të famshëm. Po. Po puna u kom që pi hëzës për më vike keq, se e kanë karakterizu me shumë gjona ju lidhje fetare, kështu, se çka unë i kum kushtu me kafshë, me shumë sa në ndryshme, e kanë marrë zonin tem edhe e kanë përshtat e tu. A pe dene që ajo s'm ka pëlqy, amo, fama po. Se Fama po. Ta Din me sa, dojmë. din sa views a klikime u shku kjo, afërsisht, a mundesh me ditë? Po i kështu ka çdo Me video, miliona. çdo video me miliona, 2-3 milion, qështu, për çdo video, kush pastaj ke 600.000, 700.000. Është miliona ti ka prek. E, a u bone meme, a mema, shka po thujnë? Po, vëlla u bona. Me jam bo vëlla i meme, dikush u mënu këtë më mbo keq. Apo? Po, dikush mënohet. E, u mënu e, pas 4 vjetë, e, u ko videoja. Ndër të parat, nuk po tham e para, po ndër të parat, që ato e parë. A ka pas video më... Sa video janë ko tjera përveç kësaj? Po janë ko 216 që të dikon. 216, e po. ku ja qillon bashkë këto? Për 4 vjetë unë sa video e kum bo. Po, po, qysh ja qillon bashkë këto me ko? Jo ka dhe interesant, u shku, e ka po, e ma urë dhe që. Kush të kallzoi a vet e vrejtë në TikTok? A ta çoi naj kush? Jo po dhe mu më qu të në masanej plot. Pe shoh ka 99 vetë për i herë të qu, të qu lojka e shikime ndryshme. Po unë po hinjë edhe pikëshyri këtë vetë e kum vrejt i pari, pa më kallzu kërkush. A nishe vetën siklet pak? Per? Per këtë zonë. Ju, më qëfar, veç unë po të kallzoj bre. Pa të zëlli të asë, një nga qka puna ju. Edhe një edhe shni. Jo, lohi pe di, po ma shumë s'pa një shre. Jo. Jo ty. Kura me nis një. E qashtu, e bravo, e si ja ke qillu, po. pasha zute. Unë e po tham, po më dhimet hu gjatë ty besedin nuk u lidh shumë, e për që ta, se sa për vetë unë jam gëzu fort. Apo një? A je taku mas këtij rasti me Hoxhën? Jo, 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 vëllai s'm ka ra me taku më hiç me Hoxhën, as nuk kena pas takim me to. As bashkëbisedim përmes telefon, as për fat keq kisha mujt me thonë, a? E familja qysh e pritën Almir? Po, mirë bre. Edhe ata menimin e njëjtë stan. Si ti? Po, po, si. Je ni keq prej Hoxhës. Po. Se dhe ata kanë qef unë, familje, po, unë si familjar i tyne, mu bo pak virale, me na njofte. Fëmin e vet me pa në maje të suksesit. Po, familjarët e të ngushtë, të mrenshëm, të jashtëm, ma të jashtëm, kushëri, anë, akraboe, këtë kanë 50-50 me mujtë të hau. E në shkollë ku shkove masanej? Klasa, shkolla, qa, qa thëshin Almir? Vlejshin bre fort. A thëshin, a dole me bojmë një foto bashkë? Po edhe fort edhe e reciteshin to. To. Të tybe, në arsimtori, kur të e vjersha shkujnë mi mësua, ato, ato temen, krejt përmensh, pej, para shkollore në qerdhe, e dektejen në klasë nënë. Po krejt përmensh e kanë mësu me baca Sali, që dhe ti pe dishe, a? Përveç qytetarëve thjesht edhe këtu personalitetet e ka e ngojshin, e merrshin zonin e tanë e qeqin. Po ty, E arsimtarët qa thëshin, Almir? Po arsimtarët nuk... A thëshin me komim... Dhe kanë reagu, dhe dhe... A kanë reagu për të mirë, për të keq? Jo, jo, për të mirë, për të mirë. Mos ta ndinë begi çka u bëhet. Po jo, dhe po s'ban. Jo, dhe jo, po. Nuk ban, kur të... Ta mërmen që ma ka një? Po s'ta nin ty! O, dhe jam ty Drenice! Drenice? Po dhe? U të pofsha hajnë, o, Drenic, Drenic. Bravo, të Drenica linë veshtërima. Që soja ke nis karrierës tone, më morë me art. O që 10 vjetë, me 28 nëntor, datë, shumë e vlefshme edhe për historike. shqiptar, po ashtu kështu edhe për mu, se u ko poezia e parë kundrejt festës së 28 nëntorit, e pata bo një poezi, ku si tre vjeqar, e pata recitu në audiencë edhe pe ato mo kurr jeta jem s'ka di çka do të më nalë, hiq. Gjithë me recitime, me video, me gjithçka. A u frymës? Deri që tash që i kam 14 vjetë, ato i kom pos 3 vjetë. I bjen 10-11 vjetë që ashtu me qujt karrierë. Më thujë, se dhe po më thujnë atë, pse pi thu karrierë, kjo s'o karrierë, se si ti s'jen punë. Sheshe, sheshe. Kjo mëra karrierë, thuj. E unë e shka kum bo këto, në të shpia jem s'kum recitu ato, jam dolë në audiencë, këto e ato e. A leo mentaliteti është ta dhe e. Si që ishte të beqë është ta. E kush të shtyni për me dalë, a vetë e ke dosht artin? Ma qërë ta, si tre vjeqorë, në qa kum kuptu shumë qka është bota, jashta, jashta mureve me një fjallë kësha mujtë me qujtë. E thash mami, familja, më krejtë në përgjithësi, babi, më kanë shty mu. Ha, të kanë përkra. Më kanë përkra, ose më më shty më s'pe keq kuptojnë në nejtë then, më kanë shty deri në qitë pikë ku jam ardhë sot. Dej që tash? Dej që tash, pa ja shku që kurr. S'je nalë hiq? Ja, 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 qëfar, ja, qëfar, qëfar. Me kamera, me krejt vetë. A ke po komente që po më shkrujnë, regjisor, kamerman, skenarist, aktor, producent, ta në i bajone. E, a i lexojshe komentet Po ku me te monologu, a i lexojshe na ja, a të bajshe nervoz? Po kështu ka një që mbërshit ke po, a po kështu, sa komentet janë ko ato ka, u po them, ka 99 për i herë vishe, a din që e del 99 plus e 100, ato vishin full, ato s'ki shansi me i këshyrë të në për i herë, po që ato që jam kanë rënë, sy dhe pozitive, dhe negative, po që ato i kum lexue. A ka pas shumë njerëz që të patën mbështet, kanë dhonë përkrahje në ato momente. Bravo, mos u dorëzo, vetëm përpara, mos u lig. Shumë, ja, shumë, ja. Nuk ka pas njerëz shumë të kisha mujtë me qujtë, se kështu pakice e më kom në të që kanë përkrah. Krejt u munu me të bullizu. Po, çka, të ngritëshin ma shumë. Po. Ata përveç se pasqyrojnë kulturën familjare. Apo? Po, vallaj, veç të ngrisin përpjetë. E. E kurgjo tjetër. A shkojmë pak me marketingun e ti, e pas marketingut kthehemi apet. Kena me fol edhe për shumë sene për ty, se s'po nalesh atje. E ku peti ti çka? O, shka di unë, shkojmë pak me marketing, e kthehemi me Almirin. Sofra Salihut është veç bereqet. Sofrës i ka ardhë një përkrahje, një mbështetje nga Gjermania, nga një firmë e madhe, nga një firmë serioze, mbi të gjitha nga një firmë shqiptare, nga firma LNG Gacaferri GmbH, e cila merret me gjitha renovimet e brendshme. Bile mu më thanë, Axha Sali, edhe ty ke me të renovu. Thash, ani bre bace, ja u besoj juve renovimin. Faleminderit shumë Lani Gacaferri, LNG Gacaferri GmbH. Arjani Kompani, lider në vend, lider për projektim, prodhim dhe ndërtim. Baba më thejke, biro, ka të shkojsh, bane bre kaj shpi. A që Arjani Kompani, ka po shkojke, po marojke banesa. Banesa në Vushtrri, banesa në Mitrovicë, banesa në Prishtinë, E tash edhe banesa në zemër të Obiliqit, Arjani Kompani. Mishtore Xhoshkun nuk ta le sofrën thatë. Te Mishtore Xhoshkun i gjeni gjitha produktet e mishit. A që ju që nuk muni edhe nuk keni kohë me pregadit, te Mishtore Xhoshkun të gjitha produktet i gjeni të gatshme. Nuk keni nevojë m'u lodh hiç për 5 minuta pregaditet. Që këm? Që? Pasul Xhoshkun për 5 minuta. Ha, me të knaq. Gullash Xhoshkun për 5 minuta. Hazër. Qofte Xhoshkun Për 5 minuta ki hazër. Edhe patate Xhoshkun për 5 minuta krejt i kini të gatshëm. Te Mishtore Xhoshkun i gjoni gjitha produktet. I gjoni në Prizren, si dhe në Prishtinë, në rrugën Muharrem Fejza. Mishtore Xhoshkun kurrë nuk ta len sofrën thatë. Gjithmonë kom pas qef në kerre të mira. Kerre të rahatshme, kerre taman për pleq komode, që edhe kur t'i grash, as kafen mos me ta derdh. Krejt këto kerre të mira i gjoni ku tjetër, në Zvicër, te baba i kerreve te Muj Auto Center. Te Muj Auto Center shkoni kom e ktheni me kerr. Muj Auto Center. Metalbau, nishi është për prodhimin e gjitha produkteve metalike. Shka ta sheh syni, po ta marojke Metalbau. Dyrë të hekrit të mira, metalike. Gilindera për ballkon shumë të mira. Rrethoja për oborr. Konstruksione metalike, të gjitha i gjoni te Metalbau. Metalbau jo se punon E vepron e monton në krejt Kosovën, po edhe në krejt diasporën, shumë shpejt edhe në Amerikë. Metalbau i cili gjindet në Bërnicë, në rrugën Vjosa, Metalbau. E tash po shkojmë pak në Hanover, Gjermanisë. Kush doni me ardh me mu, hajde po shkojmë. Po shkojmë te një firmë shqiptare, te një firmë shumë serioze. Po shkojmë te Zmajlaj. Zmajlaj Bau, e cila merret me të gjitha llojet e ndërtimeve. Po marojke prej A-s deri në Zh. Ani e ka dhe Zmajlaj Haus Technik, e cila merret me instalimin e rrymës, ujit dhe nxemjes. A, për nxemje këta ishin kapaki. Këta po ta nxeshin Hanoverin me gjithë rrethinë. Zmajlaj. E tash po nalëm pak në Klinë. Shka t'ju duhet prej elektronikës, krejt i gjoni te Bujar Electronics. Te Bujar Electronics i gjoni edhe gjitha llojet e klimave. Qysh më thojnë fëmija jem ti je baba, edhe Bujar Electronics për klima është baba. Bujar Electronics po zgjerohet dita ditës. Tash me pika të reja në Pejë edhe në Prizren, mos harrojmë. Bujar Electronics në Klinë e ka edhe restoranin e vet. Restorant i mirë, restorant familjar, me shërbim të mirë, shërbim cilësor. Lord Be Grill, e cila gjindet në Klinë në rrugën Abidin Rexha. Francezët hala menojnë edhe thojnë se baba i kerreve franceze është francezi. Gabim e kanë. Baba i kerreve franceze është Auto Eni, servis i specializuar për kerre franceze, për Peugeot edhe për Citroena. Le se e ban servisin e krejt këtyne kerreve, po edhe shet kerre të mira. Auto Eni i cili gjindet magistralen Prishtinë-Mitrovicë, në kilometrin e 5 në Mazgit. Auto Eni, E pas marketingut kthehemi në studio, në sofrë kthehemi me Almirin. Almir, qysh po nihesh Almir? Ah, mirë, mirë, mirë. Pak forcë, bre, po ti fa e bëhet në fillim, bre. Po bëhet vallaj, po ka herë shkon të forcu tanë që. Po, Ku ja nise ti me orë kënej, thash dhe në arlat do me shku, s'do më nalë hiq. Allah i Po po ta punë dhe në shpi, thash a din ma nga... Vish po sa, mos hajde ma kënej, se ja ke nisa... Ali largohu ti, pra, ty be njetin se kam të largu, që të kam e të nejtë, ha? Almir, kush po të xhiron? A e xhiron veten ti? Po familjar në përgjithësi mo me her babi, a be din po edhe ka herë vetë, se përderisa nuk më bajon në video që me tho, jo, wow, jo. ekstravagante me film, e kështu serial, nuk ka shumë aktorë, jam vetë, e xhiroj, vetën, më xhiron familja nëse kam në rol që do të mu po komplet në mënyrë vizuele trupi, amo nëse ju, veç që kam e majtë me selfie ose diçka e xhiroj vetë. Çka xhiron ma shumë ti? Çfarë humori ban? Çfarë karakteresh ki? Qëre, unë i kum lu një 2-13 role deri tash. Kum lu shumë, si plake, si plake. Kishin qitë pasul për darke. Tjetër shka? Pse me po ndërprerë? Tjetër shka? Si thmije, tani kum lu edhe në dramat e një produksione, Që ato që më kanë përkrahë, tani pa, nuk pa qaq ven për fëmijë, tani u du pak mu me një nupi ati produksioni, ato e kum lu në rolin e, shumë rolet ndryshme kum pas. Kum pas Lumin e kum pas Ledionin e shumë role tjera, pi bjen kum pas shumë role gjatë karrierës sem time në 10-11 vjeçare. A ke bashkëpunu me dikun tjetër ma herët? A veç vetë? Po të unë po të tham, kum lujt në filma... Te kush? Te produksioni Unikal Film, te një producent, kështë thoni për kushtun, që quhet Qëndrim Krasniqi, pej Negrofci. E përshëndesëm Qëndrimin? E përshëndesëm, e përshëndesëm. Ha, a po na, qatë karakterin e plakit, a po na kallzo pak, çfarë karakteri është? Këshëre, a di që i liberalizun vizat? Po. E tani që të më vani ide. Plaki pa plak, s'ka hiç. Jo, kërkun hiç. Ja, ki plakën. Po. Ha, pa të në qere. Për shta thujnë janë rini, janë pleshni. Ha, ja, bre. Po ty be. Edhe tash thash, pse mos pi do në plakën me plak? Po, mi do? Pa de? Shëshe. Pak me ndryshue, se ju s'pi rrihet pa plakë, thash, pa, pa i do se plak. Ha. U bo liberalizimi, tash plaka po shkaj në Gjermani. Në Gjermani. Po. Te djali. Po, po, te djali. Po. Pe len plokin vetë, Tash ky as nuk pa di me lau tesha, as me bo buk, as jo. gjotë si. Edhe rrokatet, ploket, rrokatet. As ti s'din. Jo, s'di, valla, jo, dy durt mi këput. E, veç mirë që halo. Tani, S'pas kanë diu, se e jam ja. Edhe tash këtë qysh pe që jetën në Gjermani, gjatë jem tu shetite, tu i dalë, tu kneu që kë plokin ma zonë. Po thot, mëre ku ku aja plaka tash u dol, ka lidh atje diçka me naj plak tjetër. Ka për letra atje ka hongër, dhe që diçka ka bo për letra. Po, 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 qysh ja, e unë e meta si që qanë këtë. Tani ja nisi koncerti, tash edhe ploki me dol me lyp naj sen. Po. Ja tash ti qështu e, qështu e, qështu deri po gjina, tash idejat ndryshme, tuj pik, tuj pik, tuj dal dikun, a pe din, ka ide, ka ide, çka lidhet ma shumë, se nuk po kena tash mundësi me bo si, si serial, po mini serial, a kisha mujtë me qujtë po. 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 Hajt pak plokin, qysh a ka emnin ploki? E ka pas emnin Hasan, se tash mo nuk pe luj, a pe di? E s'pe lun Hasanin. Se tash dhe jam tu merr me sene tjera, bre. Po, po s'duhet me lon Hasanin. E pa tash, hajtë se u dekaj. E plokën cilin e lun? Plokën e kum lu Hosen. Hosen? Po. E kum lu ato, tani edhe kum lu këta rolin e Taibes, si një mutër e, e, e të videës serialit Bashkallajk. Që është plot, plot. A po na fol po pak, si motrat e Idës? A? A po na fol pak qysh flet? Ja, mos ta ngus qëtë, mos ta ngus qëtë, Allah, hile mo. Pse? Mos në ndaj ka tjetër, që pa ta ka dhe shau, tani që atë më nështë me na u Hajde. Prit qëto. Tani e pa ta bo edhe një serial unë e vetë. I kum lu 6-7 role veç. Për një arsye të vetme. Cilën? Nuk kum dosh me morë aktorë tjerë, Nashta, jo që s'kum pas mundësi, po puna që kum dosh me shprej, unë ndjenjat e mia karshi sakrificave të prindve, se çka po bojnë për neve. Po. Pe baj filmin se qysh prindt tonë, edhe që nuk kanë qaq ekonomi, munduhen që me qaty që i kanë vetën me lonë keq, e neve, me të mojtë ty, me të përkrah. Me na mojtë neve, po. Edhe tash e kum bo një mini serial, deri 6-7 episode që të dikon, Edhe e kum përpilu vetë, momi ma ka shkru skenarin, e kum lujt 6-7 role. Tani si për fund ja kum lo rolin e një plake, Hazbije ja kum pas lo emnin, edhe me se të e pata lu. E lujsha si ajo pa del kundër Nanës që ati djoli që pa hjek shumë e pa desin, tani ajo pa des pi stresi, plus pi del diçka si smujt e doktori, e pa të ndërlidh diqysh, Po mirë u do, nashta ke po. Gjashtë karaktere, po tho, po, gjashtë. Gjashtë, gjashtë. A të përzishin? Ja çfarë, ja çfarë. Një herë i krysha këtu, një herë këtu, një herë këtu. Tani edhe montazha që po merr punë, edhe shkruva. A i monton edhe vetë? Po, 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 po. po. Krejt, more pi bajshe ti? Krejt, more krejt, unë jam universal. A ti ja kupton? Ha? Universal, a kupton? Po, për tanë, krejt, po, po, për tanë, për tanë, krejt. Po në kryune, veç vetë. A ke menu ku ta krysh shkollën e mesme Me fillu akademinë, a shka me bo? Profesion, çfarë po, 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 profesionin e aktrimit synoj me... Prej që tash je tu u pregadit kadal kadale. Kadal kadale, që kur që ka jatën për një dakik me ja provimin. Apo? Ti e din ato, nëse di vallahi. Po ti, ti, ti pa shkë, vallahi. Ti a tho, për, që sa vjet karrierë, 10 vjet, a? 10. 10 vjet karrierë e Ku mos më regjistru në fakultet tani? Eh, kur t'i baj 30 vjet, 20 vjet karrierë, 27 vjet është karrierë. Hallahile. A je i sigurt? Po, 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 100%. E Drenosi qysh po të presin? Qytetarët e Drenosit. Mirë, mirë, mirë. Se na jena kështu mikpritsa kaq. Qa? Del shesh, të fulin, të respektuin. Edhe këta shtetet fqinje që janë Maqedonie, Shqipnie, kur po shkoj që po kam najherë në reklamë, ose një vizitë thjesht që po shkojna me bo kaherë për naj kafe, për naj diçka, se e këna si dhe rrethin, edhe anej pak me dole mu shetite, po të njohin, po të fulin, po të përshëndetin, si këta ftyra që janë ma publike, si njerëz qytetarë thjesht, gjithë janë të respektueshëm, se vetë shqiptari është mikpritës. Bravo. Që ti, po ke pritë në si ofren Po, me bo ke kry për zemër. Nëse bukë, ja, pas ka veç mirë që shkunit. Ja, pe din. E në mas... Para kamere për mënyrë është më fry pe di. Pa, pe shede, në Shqipni e të patën thirrë. Po, këna po Mas këti rastit, po thamë, se po bone viral. Po, dhe se A shkove? Po, jena shku këna bo intervista me shumë televizione, ha! të famshme, tani edhe reklama këna pos ndryshme, apo, a me t'i kallëzu produksionet? Mos p'i ban marketing? E, që ta? E, që ta dhe? E në Maqedoninë Veriore? E në Maqedoninë Veriore, hala s'na ka rasti me shku, po kena ftesa, po e kena lënë një herë mas Bajramit tashti po kqyrëm. Me cilit Bajram, tash Bajrami tjetër, a? Po dhe? E që pa kesh? Veç për keshi për Bajram, se po thu, të një Bajram shkoj që tash, para jave. Po, ani dy pa dy janë. A dy, a? Po, pa dy dy. U, të po, fshahojnë. A ki tash naj projekt tjetër? Po tash po kqyrëm me dhe filma, me dhe seriale, tjetë tash jena ashtu merë dhe me video që ti në TikTok që pi qesëm të shkurtra, po morrin shikime këgja, mirë, 300, 400. Je i pranishëm shumë në TikTok? Shumë, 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 të jybe, çdo ditë, rafal. A hi live najherë? Hi bre, hi, po ty s'po më i be me gjithë. Jo, në hi live, vallaj, nuk hi live. Hi, ua. Jo, ti hena. Po, unë hi, bre. Ani qysh të presin, a qysh i pret ti ata tjerë, se bashkëpunon, bashkëbisedon me ta. Bashkëbisedoj, që i be bëllë mire ki hi atë, e shhet telefonin, e qesë që të përpara. Ta, e kryne e aktivitet, qa, qa pa du me buza të nuk rrije, si të cëngë me nej. Shka ban aty në live këtë hish? A thu shpërndoma live-in, shpërndoma live-in, se ja, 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 shpërndojnë vetë ato, Shka ban aty në TikTok? Që përshonë këtë e funit që jam hi live, Jena merë, këna lu, luen me gura, di ti? Po, me gurë në qajtore. Po, qartë. Po, me gurë, qysh Po. lujshe ato me gurë, ja? Pa dhe luj shumë me gurë. Po. Jo me gurë këtë të asfaltit. A kishe naj sen për shembull kush t'hup qa me bo? Ja, luj A, shumë vish për normal, qef? muhabet me audiencën e gjerë, shpejt ke lof, e lojf ishe një 700 e 1000 që shtë A ta gjujke kush naj pak shesha, shka gjujnë ato? Pa dhe lej carpanqet. A gjujshe naj sen? A gjujshe naj qaj, se me gurë je ko të lu? Pa dhe jetë që ujnë e kishë në tavolinë, ja që s'kish nevojë me gjumë. Pa e sheqere gjuj ke pe atje, op, sheqerin qaj. Qërë në mërë këqë, apeshe, a moda u bo kjo qërë, shka u bo TikToki, apeshe një? Do më na sakatu TikToki, tash zvyna as televizion, as kur gjo TikToki tash. Pa, delën TikTok, a, mosh, kë, E video a qetë shpesh në TikTok. Mirë Pa, thash bre që unë çdo ditë pastaj bre video. Po live po thu. Po live hi pak marro. E, apeshe, tash. Amo, me pastu video, thash ra A hin me mu në herë live? Me ty, pa të s'te bre ti. Ku është zde, vallaj, qa ka taj? Ti a, Qa ka taj? pe këqyrëm, këqyrëm. Ma gjujnë aeroplanin, vallaj, sa hora? Aeroplanin, Po, vallaj, e ty të lonë tokës, ty pe heq. mos në raket pa hiri. Cilën klasë jenë me? Tetë. Në tetën. Apo mësen? Po, dhe isha shkrejt pase. Mësimin s'ban me leonash. Ja. Me këto tjera do të më morë, ama mësimin e ki primare. Mare ti plak ti fëmijët e tu si ke lënë me shku në shkollë. Kush, krejt shkollun janë, krejt e kanë kry shkollën, O. edhe laminatin e kanë shtru shkollës. Shi! Po, she pra, duhet me mësu, mos me leonash, të tjerat ki vakt më morë me aktivitete, më morë po, po mos me leonash. Po, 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 amo që shkolla nuk po është gjithë ditën. Po ki ku, për shumë po shkon në shkollë 8 deri në 1, 2, tani është pe ki aktivitetin e lirë prej Jo, se dëve. kur kthehesh për shkollë duhet me mësu, Almer. Po me mësu, po, po, po ka dalë, se unë jam të Duhet spjegu me mësu. tash. Metet e ora 2, ka dalë tash. Halo, s'ka ju dhe ora 10, tash më 10, a nej, ka dalë pret pej dëve, në aktivitet. Kështu, në video, dhe i kanë 4, 5 tani dhe detyrat e darka e ndenja me familjarët. Edhe tani, në larganet, nesi ta pet aktiviti, dita e re na fok e re, apo? Dita re na foka re. Qa, është e mirë, Po, po, dita re na foka re, që ashtu që. Almer na ka dalë, ka dalë, po shkojmë ka funi i emisionit. Po, Ishte knatësi. edhe për mu. Sofra Saliut është e hapur për tonë, si për plakun, si për treun, si për tonë. Po ty pe, je faliminer, ti pi për krash, edhe fëmijët, Ama Po, ti edhe si, të ama ti si e fëmi, Qa ka ti kra? tash je të rrit, Pa, pa. ku ti jesh viral, nuk je ma fëmi, je rrit, Shi. qa me bo, unë është s'pa muj me bo viral. Ah, ti fëmijë, pra. Ha, po të se thuj plaki është si fëmija, e ke po E, kaj ja herë. po ty, be, qa ashtu. Apo ma imiton atë plakin se e lun? Hajt, Hajde, hajt, hajde lujna pro bashkë. hajde. Ti parashtet diçka, unë Hajde. diçka, hajde. Qysha ka emrin e plaki? Hasan e kam emrin. Hashan a mundole. Pa i që shtë ka doli, bre. A u lodha që shka Ishte mera lodha. bo. Shka jeni tona, jeni me TikTok. Ja me TikTokën s'merrna, A po pa më gjoj- shkën nerva në A po djoli gjoj, jami që- që pa merret me TikTok. Jo bre. Pa, bre, Allah. Jo, Hasan, Hasan. Me që jam rodi shkën ma zonë. Kush? Unë, Pse bre? Kush a? A. Po? kush ke? Unë, unë, hajde, A, ti, unë e kesh dawel, kënej, mos. dawel. Hajde, Hasan. Shkoj kërkuja. Ku shkoj? Gjermani. Ah, sho ka me nejt? S'pa këllënja ti e? Mirë ta pas ka bo. O, zgat e zët. Pse he? Pse ma mirë shlirohesh, mare. O, jam Hasan, me o, zi. shlirohesh. O, jam Rrin ma me- mirë shpetona, aja knaqe tani. Ti knaqu knej. Pa e, i ka begenis punë atje. Edhe ti begeni si ka. Pa çfarë begenisi, s'pa më da kërkush. Kush? A, lepe ka pak se vi, po. Pa dela këtë që pa kënyn, a pe din në verës. Ha, në teras, a jashtë në koncerte, Po, kësi a? dela, Mbrëmje. ja, kërkush se më qërke. Ja, ato s'këshyrë ka kush valloj, se thujnë harnja për thesh duhet dika tjetër me këshyrë asan. Ka pa thu, bre ti. Ha? Ka pa thu, e. Ka rruga be. Oh. Po, qanej, qanej livritin ka pak. Oh. Hasan, a i përshëndesëm tonë dhe i thujmë natën e mirë. Pa i përshëndesëm, psa. Po shkojmë, Po na këqyr kusha? plot. Edhe be ka të na O, qyrë. shka Shikus të nderuar, ishte me neve sonte Almieri. Besoj se të gjithë e këna njoft edhe e njeni Almierin. Almier, faleminderit shumë, suksese e Shumë punë mbarë, faleminderit. e mos u lodh vetëm përpara. Po, Mos i- po, po, Mos i kështu. ngo fjalët e halkit që thojnë. Jo. Vesh punën tone e përpara. Me një shka shkruajnë këta këtu shklëk, shklëk, shklëk. Mos u merr me ta, bën një skip. Skip. Na qenit këtë në herë thojshim skip. Fort mirë i paske mësu më. Faleminderit Almir. Hajde. Hajde, faleminderit. Natën e mirë. Shikues të nderuar, mirë mbeçi e shihemi javën e ardhshme me musafirin e radhës.